Ndryshkohë tani ta zhvillojmë intervistën e ditës, siç paralajmërova, i ftuar është zoti Halil Snopçe, deputet i Aleancës për Shqiptarët. Mirëse erdhat në studio. Mirë u gjej, faleminderit për ftesën. Zoti Snopçe, propozim ligji për amnisti dështoi në kuvent. A e prisnit këtë veprim nga LSDM-ja apo e konsideroni si thik pas shpine? Sincerisht, ky propozim ishte propozim i qeverisë. Në fakt, domethënë i bie që deputetët e LSDM-s kanë votuar kundër propozimit të qeverisë. Pra, Kënar Loga, ministri i drejtësisë, ishte vetëm përfaqësuesi i qeverisë. Pra, shihni tash, më lejoni që t'jap një sqarim. Ka një gjykim, një fjali që thotë se drejtësia triumfon, fiton, nëse një njeri i drejtë është i bindur se drejtësia duhet të mbështetet deri në fund. Pra, nëse ne proklamojmë një drejtësi, nëse jemi për një drejtësi, duhet të mbështetim atë drejtësi me gjithë qenien tonë, gjithë kapacitetin, gjithë aftësinë që kemi, gjithë aftësitë që kemi në disponim. Çka dëshiroj të them? Ky ligj për amnesti propozuar sot që nuk u votua edhe nga VMR edhe nga SDSM-ja, është një ligj pothuajse identik si ligji për amnestinë në vitin 2018, i cili atëherë kaloi me konsenzus. Pra këto palët të cilët në para 5 viteve e kanë përkrahur këtë ligj, tani po votojnë kundër. Pra ato kanë probleme me drejtësinë. Pra sot e kanë pezulluar drejtësinë për cilën janë angazhuar vetë para 5 viteve. Ose thjesht bëhet fjalë për një paranojë të tyre, siç thash, ishte propozimi i qeverisë, por ndoshta për shkak të propagandës që u krijua, u formua një përshtypje se është propozimi ministrit të drejtësisë, ndoshta është paranojë pse është një propozim nga një ministër shqiptar, ose siç tha zoti Loga në presë konferencën për shtyp sot, ndoshta është një lloj hakmarrje e tyre që Aleanca për Shqiptarët nuk e votoi propozimin e tyre për kodin penal. Shihni tash, unë së bashku me ministrin Loga në cilësinë e kryetarit të Komisionit Anketues për Drejtat e Lirit të Njeriut, unë isha në vizitë në burgun i Drizovës. Unë e pasha që se këto qenje njerëzore jetojnë në kushte shënjerëzore. Ato kushte atje nuk i ngjajnë kushteve ku duhet të jetojnë njerëzit. Një qenje humane. Ato kushte më tepër i ngjajnë stallave të kafshëve. Dhe ky propozim kishte tendencën që së paku një periudhë afat shkurtër të jep një zgjidhje, pra që të shkarkohen kapacitetet e atyre burgjeve, që të mundet ato njerëz të edhe të risocializohen dhe të reintegrohen në sistem e kështu me radhë, po me këtë bllokim në fakt, edhe VMR-ja dhe SDSM-ja tregojnë arshin të dyfisht. Mirë, të paktën VMR-ja e kishte paralajmëruar se do të bllokonte me mira amendamente këtë propozim ligj. Megjithatë, ajo që është befasuese është veprimi i LSDM-s. Domethënë, asgjë nuk e pritnit që do ta bllokonte edhe LSDM-ja, do të votonte kundër. Pra, nuk si e keni asgjë të qartë se çfarë ndodhi. Në qeveri kaloi ligji, ndërkohë që deputetët e LSDM-s në fund të bllokuan. Unë jam i prirur të besoj që kjo është një reagim që të shpëlajmë para votuesit të tyre, qoftë LSDM, qoftë VMR, për shkak të ligjit për kodin penal. Shihni, LSDM-ja e përkrau në mënyrë direkte ligjin për kodin penal, por edhe VMR-ja jo se e bllokoi. VMR-ja ishte vetëm deklarativisht kundër ligjit për kodin penal. Sepse VMR-ja ne e dim se sa kapacitete për të bllokuar ka, a ditë vetëm 2-3 deputetë u paraqitën për fjalë. Bile nuk ishin prezente të gjithë deputetët e VMR-s. Se po që se ishin prezent të gjithë dhe të votonin kundër, ligji për kodin penal nuk kalonte, sepse ato dinin fort mirë se Aleanca për Shqiptarët nuk e përkrah. Ju nuk e përkrah, po as Aleanca nuk e bllokoi. Nuk përdori asnjë mekanizëm për ta bllokuar Aleanca për Shqiptarët. Pasi edhe vjen nga dikasteri që u theq kuadri Aleancës. Ajo vjen prej si propozimi qeverisë, është e vërtetë, sepse ne e dim se propozim ligjet mund të propozojnë edhe nga ana e deputetëve. Pra, nëse edhe unë si deputet mund të propozoj propozim ligje. Pra, ato nëse kanë vu kokën e tyre të kalojnë ligjin për kodin penal, ato dhe kalojnë atë ligj. Normalisht, ato ishin të koordinuar, pra ato formuan një integrum në mes veti, gjithë së bashku, e sollën ligjin për kodin penal, liruan kriminalet e vërtet apo peshqit e mëdhenj, e tash dështyren të shpërlajen para votuesve të tyre, ja ne blokojmë këto kriminalet tjerë, kupton, të cilët në fakt janë pjesa më e pambrojtur. Shihni tash, kemi 2800 persona në këtë shtet, të cilët janë me akt vendime të plot fuqishme të gjykateve, të cilët janë në liri, në shkojnë në përburgje. E nga ana tjetër, ne me këtë vendim i qojmë të 2100 vetë atjerë të vazhdojnë të jetojnë në këto kushte mizore. Pra, si që tash, to formu një farë integrumi, pra, në formën që hajde tash, sepse ne e bëm ligjin për kodin penal, e realizum, i lirum ato njerëzit të afër tonin, e tash do dëshesim moral. Por nuk mund të shite këtu moral, edhe do t'i bim Aleancës për Shqiptarët, sepse Aleancës për Shqiptarët është propozuar se gjohet se këti ligji, po është qeveria, dhe nga nga tjetër, të gjithë to që janë pjesmarëse dhe kanë kontribuar për kriminalitetin e matë në këtë shtetë, për korupcionin një vetë të lartë, për skandalit e ndryshme, do t'i bim Aleancës për Shqiptarët, e cila partia është partia e vetme,
që nuk ka marrë pjesë në asnjë skandal, nuk ka marrë pjesë në afera korruptive, nuk ka marrë pjesë në afera kriminogjene dhe në fakt nuk është faktor destabilizimi. Prandaj them to kryen integrim. Po, në deklaratën e tij zoti Loga sot tha gjithashtu se në këtë ligj, ndryshe nga ligji i vitit 2018, është fshirë pjesa që ka të bëjë me shpërdorimin e detyrës zyrtare. Ai tha se mbase edhe për shkak të kësaj LSDM-ja nuk ka votuar. Ju jeni në dieni cilët zyrtar tjerë dëshironte t'i falte LSDM-ja përmes amnistisë? Nuk mund të hi në psikoanalizën e veprimit të deputeteve të LSDM-s. Por unë vetëm zyrtarisht e shtroj dilemën për dilemën për qëllimin e tyre sinqert. Pra qëllimi i tyre sinqert është që të shesin moral me veprimet e tyre pamoralshme. Edhe kjo gjë kanë përdorur me një vend tjetër. Në fizik ka një ligj që quhet ligji i interferencës së dritës, që thotë se errësirë dhe errësirë jep dritë. Pra këto mendojnë padrejtësi dhe padrejtësi do jep drejtësi. Pra bën padrejtësia VMRO-ja në mënyrë aktruese duke përkrahur ligjin për kodin penal, bën padrejtësi SDSM-ja po është në mënyrë direkte duke përkrahur ligjin për kodin penal, i liroj njerëzit e vet të afërt, kriminalet e vërtet të themi, peshqit e mëdhenj, e nga na tjetër mendojnë se të krijohet drejtësi duke bllokuar ligjin për amnesti, ku thash që është kjo kategoria më e pambrojtur e njerëzve. Shihni tash, ato që tha zoti Loga, nuk është vetëm ajo, ka 7-8 vepra të cilat nuk janë kyçur në këtë ligj. Pra ligji është identik si viti 2018. Pra ne thash në fillim, ne nuk mund të pretendojmë që të mbajmë në drejtësi, një drejtësi për të cilin e jemi angazhuar në të kaluarën dhe tash e shkelim atë drejtë, ajo nuk është më e drejtë, ajo drejtësia pezullohet. Pra njeriu i drejtë deri në fund të qenies së vet të angazhohet në mbajtjen e drejtësisë deri në fund. Pra kjo është një dyftyrësi dhe një hipokrizi, qoftë SDSM-s, qoftë VMRO-s. Okej, VMRO-ja deklaroi, ne e dinim lojën e tyre, po SDSM-ja pra në fakt nuk e përkrau propozimin e qeverisë, a kryeministri është zoti Kovacevski, pra lideri i SDSM-s. E quajtët hipokrizi, dyftyrësi, megjithatë Loga tha se Ashoja do të vazhdoj të mbetet në qeveri, po e citoj çfarë tha sakt në lajmin e Alsat, dështojnë ata që tërhiqen, dështojnë ata që fshihen, dështojnë ata që shiten, nuk dështojnë ata që vazhdojnë luftën. Ju a pajtoheni me këtë deklaratë të zotit Loga? Partia pajtohet me këtë konstatim të ti? Që, partia e ka organet e veta. Pra kjo është një presedan, një risi, dhe ne në organet partijake gjithë të shqyrtojmë aktivitetin ton të mutuqesh. Po shihni, pyetje hipotetike se ne jemi partner qeverisë, ashtu. Dhe kur prishet partneriteti, nuk duhet pyetje të shtrohet vetëm tek Aleanca për Shqiptarët, si do jetë veprimi Aleancës për Shqiptarët. Pse nuk parashtojmë pyetjen hipotetike, a do të hiqet LSDM-ja për qeverie? Pra, kjo është hipotezë. Kur do hiqet për qeverie, ne do të shohim kush do të hiqet për qeverie. Pra, mos i vim peshën vetëm të Aleancës për Shqiptarët. Pra, në këtë këndvështrim e zoti Loga ka shprehur numër 1 direkte qëndrimin dhe luftën e Aleancës për Shqiptarët brenda për brenda, por në fakt nëse duhet të hiqet dikushi, nuk do të thënë me kush çdo kush të hiqet Aleanca. Pse mos hiqet LSDM-ja për shembull, nëse prishet partneriteti, në lojë vijnë të gjitha mundësitë. Pra ju thoni se do t'i thirrni organet partijake dhe do të shqyrtoni pjesëmarrjen tuaj të ardhshme apo jo në qeveri. Organet partijake do të marrin vendimin sepse kjo ndodhi sot, e nderuara Semra, dhe normalisht ne nuk kemi debatuar në organet partijake për veprimin tonë të mutuqeshëm. Organet partijake, sepse është një çështje shumë delikate, për shkak se parlamenti, më duket për herë të parë, refuzon propozimin e qeverisë, edhe një herë përsërisë. Pra parlamenti e ka bojkotuar propozimin e qeverisë. Dhe nëse dikush thot, njëri më tha, a do të jep dorëheqje Krena Loga për këtë, po nëse kërkohet dorëheqje, dorëheqje duhet kërkohet për kryeministin Kovacevski. Për shkak se ai është kryeminist, Krena Loga është vetëm ministër. Jo, jo, unë thash, organet partijake do të marrin qendrim lidhje me këtë çështje, sepse është unë nuk mund të flas në emër të partisë, unë mund të flas në emër për fenomenin që u krijua ditën e sotit në lidhje me mos përkrahjen e ligjit për amnesti dhe tentova të jap një sqarim. Pra edhe një herë, pas vizitës në Burgun e Idrizovës, duke mos dashur të merrem me detaje, nëse e projektojmë sfondin, mendoj që ishte patjetërsueshëm sjellja e këtij ligji, sepse sfondi thotë se është në interesin e njerëzve, vendos baraspesh, barazi në mes kategorive të ndryshme të njerëzve, thash 2800 me 2100. Unë si matematicien pra, nuk lejoj që saktësia të përmbys, të mbyt të vërtetën. Do shta disa deklarata janë të sakta, por e vërtetë është se është e levërdishme se vendosën barazi. Nuk mund të lejojmë që disa të jenë të privilegjuar e disa të jenë të diskriminuar. Argumente me që dhe të nuk ishin mjaftueshme për t'i bindur qoftë partnerët tuaj të koalicionit, po qoftë edhe opozitën. Tani parashtrohet pyetja, dilema, cili është roli i Aleancës për Shqiptarët në qeveri. Si do të vazhdojmë më tutje, pasi nuk është vetëm ky propozim ligj për amnisti që dështoj. Dështuan dhe ndryshimet
kushtetuese, 20% që ndryshimet në kodin penal nuk arritët t'i blokoni. Cili është roli i aleancës në qeveri? Ne nësi numrojmë vetëm dështimet, dështimet kanë të gjithë. Pra, dështimet ka edhe... Këto ishin arsyet kryesore që aleanca atër thoshte se po hynë në qeveri. Ndryshimet kushtetuese 20% që sundimi së drejtës, luftimi korupcionit të lartë. Për 20% të jemi fair dhe korrekt deri në fund, për 20% ne nuk kemi thënë që do të kushtojmë në asnjë rast, po kemi thënë do të bëjmë çmos që 20% që të vendoset për shkak se është një drejt elementare, është një drejt universale, nuk është partikulare. Pra, nuk mund të pretendosh nëse mua më jepet një të drejtë, unë asgjë nuk marri prej copave të drejtave tuaja, pra ne një drejt universale duhet të mbështetet, kjo ishte, nuk ishte kurzim. Ndërsa, ka edhe shumë gjëra që janë bërë në ministrit tona, pra edhe në Ministrinë Shëndetësisë, në Ministrinë Shoqërisë Informative, edhe në Ministrinë Drejtësisë. Pra janë në lëvizje sipër shumë punë, ne kemi bërë shumë, po ka edhe pengesa dhe mos realizim të disa projekcioneve për cilëve ne nuk e kemi dorë. Ne do të vazhdojmë, bile dhe për ligjin amnesti. Sot dështoj që të futet në procedurë të shkurtuar ligji për amnesti. Kjo nuk thot se edhe për javës së arshme do të nisim procedurën që të vendoset në procedurë të rregullt ligji për amnesti. Ne nuk e kemi dorë. A kërkuan nga ju që në këtë ligj të përfshihen edhe të dënuarit e 27 prillit, këtë VMR-ja e ka përmendur, por LSDM-ja e ka bërë këtë kërkesë? Jo, s'është e vërtet. Shive, ne nuk flasim për raste individuale, për shkak se për amnesti të rasteve individuale ka të drejtë vetëm presidenti i shtetit, zoti Pendarovski. Pra amnestia, ligji për amnesti ofron falje për veprat që ke bërë. Pra individualisht nuk ka të bëjë me asnjërin. Siç e thash, ligji për amnesti është i njëjtë sikur se viti 2018, ashtu siç e tha ju, disa vepra hiqen për kësaj, duan është ma i redektuar si ligji për vitit 2018, të cilën e kam përkrahur të gjithë me konsenzus, pra ndaj tash tregojnë dyftyrësi dhe nuk qëndrojnë basë drejtës për cilën janë angazhuar para 5 viteve. Pra kjo është hipokrizi, si që tash. Opozita shqiptare sot doli në mbështetje të gjykatësve të gjykatës supreme dhe paralajmëruan se përgatitet një nismë e re për të kthyer faljet e Ivanovit, si që dini që falnin, që falte shumë funksionar. Përbën kjo shqetësim për ju? Kjo informat, ju keni njohuri për këtë dhe sa shqetësuese edhe për aleancën kjo? Nuk kam njohuri për këtë çështje, po normalisht për ne është e papranueshme dhe për ne normalisht të dënuarit 27 prillit duhet të ushtrojnë dënimin deri në fund dhe ne kemi thënë edhe një herë tjetër, ju kujtohet se nëse vinë në konsiderat puna e të falin ato fajtorët e 27 prillit, atëherë nuk ka qeveri. Kemi deklaruar publikisht, pra nuk është risi, kemi deklaruar në rastet paraprake, pra. Opozita shqiptare tha se ka të hapur ofertën e tyre që t'i bashkoheni. A pritet në një takim mes aleancës për shqiptarët dhe përfaqësuesve të frontit opozitar për ofertën e tyre, të pak të ndulen në Tryes dhe të diskutoni? Shqive, në Tryes ulemi, jo se nuk ulemi. Po këtu ka, dëshirë të theksoj, pra, dhe me lejoni që të sqaroj këtë çështje. Ftesa që Aleanca për Shqiptarët të bashkohet strukturave të cilat tani janë në opozitë, unë e kam të drejtën time të shtroj dilemën në sinqeritetin e atyre ftesave, duke marë parasysh dhe duke u referuar arkivave historike. E dini, nëse referojmë arkivave historike, ne edhim fort mirë që Lëvizje Besa ishte në listë përbashkët me LSDM-n në vitin 2020. Pra ato kanë votuar programin zgjedhor e zotit Zaev, ku ka qenë përfshirë edhe Ballkani i Hapur, të cilën tash me të madhe po kritikojnë. Izet Mexhiti me grupin e vet ishin në listë të përbashkët me BDI-n. Ato kanë votuar programin e zotit Zaev, bile edhe të zotit Kovacevski. Dhe asnjëherë s'kan pretenduar që të rrëzojmë BDI-n apo Artan grupin siç e deklarojnë sot. Njësoj ishte edhe me Alternativën, e cila hyri në qeveri ku ishin pata-pata, 60-60, dhe përkrau programin e kryeministit Kovacevski, ku po ashtu ishte Ballkani i Hapur, të cilën me të madhe e kritikojnë tani. Pra një farë forme edhe normalisht edhe përfaqësuesit të tyre. Aleanca për Shqiptarët një herë ishte në koalicion me LSDM-n. Aleanca për Shqiptarët nuk ka votuar për programin e qeverisjes, qoftë Zaevit, qoftë Kovacevskis. Aleanca Shqiptare është partia e vetme që nuk ka votuar për programin që e përfshin Ballkanin e Hapur e kështu me radhë. Aleanca për Shqiptarët është pjesë e qeverisë, por të tjerit kanë qenë më tepër pjesë e qeverisë në krahasim me Aleancën për Shqiptarët. Dhe kështu që nëse e marrim gjitha këto parasysh,
Nëse marim parasysh se u kryon grupacionet të ndryshme, vetëm për partisë Besa ke 4 partit të ndryshme, dhe Aleanca për Shqiptarët është partije vetëm kompakte, qoftë në kohën kur ishim opozit, qoftë që ishim kemi tash pjesë e pushtetit, bëm transicionin e sukseshëm të leadershipit, pra ne kemi hapësirë të dyshojmë. Pra këto do të shqyrtohen me seriozitetin më të madh, me kokë të thjellët, a un kam të drejtën të shtroj dilemën e dyshimit. Pra un nuk mund të bëj edhe një herë përsëri psikoanalizën e asaj që thon Partitë Opozitare Shqiptare, të cilët tani deklarohen si opozitare, por kam të drejtë elementare të dyshoj në sinqeritetin duke u bazuar në arkivat historike të veprimtarisë së tyre. Shumë shkurt, ju lutem, a ka një vendim partia tashmë se si do të shkoni në zgjedhjet e ardhshme, do të shkoni vetëm, siç tha dhe zoti Sela dhe Pik, apo ky vendim mund të rishqyrtohet, të ndryshojë në organet e partisë? Organet e partisë e marrin vendimin përfundimtar, por qëndrimi aktual, nëse flasim për qëndrimin aktual, se Aleanca për Shqiptarët do të shkojnë në zgjedhje vetë. Pra, qëndrimi aktual se do të shkojnë në zgjedhje vetë si parti e vetme. Por në presidencialet do të keni kandidat vetëm apo ndoshta me partit tani që janë pjesë e frontit evropian, nëse mund ta quajmë kështu? Se tani asë nuk është e qartë se kur, cilat parti janë pjesë... Për zgjedhjet presidenciale, ne patëm një kandidaturë vetë, kur ishim para në zgjedhjet e kaluara presidenciale, murëm një kuantum të konsiderueshëm të votave, dhe qëndrimi ynë është që duhet të ketë kandidat shqiptar, dhe do të shojmë, a do të përkrajmë kandidatin shqiptar se bashkë me partit tjera shqiptare, normalisht, apo të dalim me kandidatin tonë të vetë, dhe të rëbëndosim për sërë organit partijak. Pra mund të mbështetni dhe kandidatin shqiptar të opozitës shqiptare? Pra, mund të mbështesim çdo kandidat shqiptar, normalisht, për shkak se qëndrimi ynë para 5 viteve ishte se duhet të jetë kandidat shqiptar dhe duke u nisur dhe referuar fjalisë që thash në fillim në hyrje të bisedës tonë, një për një të drejtë për cilën jemi angazhuar një kohë, ne nuk e kemi dorë për asaj të drejtë dhe maksimalisht do të angazhohemi me gjithë qenien tonë që ajo të drejtë të jetësohet gjithkohës. Dhe jo atë konsensual që e kanë paralajmëruar BDI-ja dhe LSDM-ja. Çve, ne gjithnjë flasim në rrethin e parë të zgjedhjeve se duhet të ketë kandidat shqiptar. Nëse kandidati shqiptar kualifikohet në rreth të dytë, ne përsëri do të mbështesim kandidat shqiptar. Dash zoti. Në të kundërtën, nëse nuk ka kandidat shqiptar në rreth të dytë, atëherë mund të shqyrtojnë edhe mundësi tjera, gjithsesi. Zoti Snopçe, ju faleminderit që ishit pjesë e intervistës nëse. Faleminderit për mundësinë.